Momenti kur Balina flet për Donaldin dhe Trixën, por ironizohet keq. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Brëmu fol gjatë për raportin e Donaldit dhe Trixës kundër personat që dha mendimin e saj ishte dhe opinionistja Balina Bodinaku, e cila e quajti një lidhje në kushte të veçanta. Balina tha ndër të tjera, nuk e di nëse kishte ndjenjë mes tyre. Është një lidhje në kushte të veçanta. Kishte element shtesë se ishte një raport për të sqaruar jashtë. Kishte krijuar një konfuzion të madh. Por ndërkohë që Balina fliste, kamerat fokusuan semin e tila gjatë gjithë kohës që ishte duke ironizuar argumentin e opinionistës dhe kjo të rroshi vëmendjen e të gjithëve. Kujtojmë që semi është shoqja e ngushtë e Borës dhe që në fillim ka qenë kundër lidhjes së Donaldit me Beatrixën. Kjo video mundësua nga matrapazdi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.